Horoskopi ditor, 15 djetor, 2023, parashikimi astrologik, shenje e parë, dashi, Ju keni bindje tuaja personale për të cilat nuk duhet që të keni turp t'i pranoni. Kur hasi një dileme etnike e cila në fakt duhet i bindje të dërgjigje suaj, ju duhet të bëni këtë gjë. Mund të umbisi një shka ama jo reputacioni nga kreut tjetër, diku shë e admirë guzimin tuaj, ka për të ofruar një shansë për të përparuar. Universi është i gashëm që të shërbej për ata të cilë që ndroj në anën e drejtsis. Ky është momenti i tyre, në base dhe momenti i uaj. Demi. Për Demin parashikohet se do të jeni të gatshëm të bëni sakrifica personale për hir të një njeriu shumë të dashur. Ai ka për ta shikuar me dyshim bujarin tuaj, por nuk duhet të hyni në një debat dhe të tërhiqeni. Më pas do të mundeni që të bëni një bisedë më konstruktive me një mikun tuaj të, të besuar. Nga krau tjetër duhet të përqendroheni në përgjegjësitë tuaja të zakonshme dhe më pas të merreni me të tjerët. Ky është momenti për të qenë i qetë nga ana psikologjike. Parashikimi i yjeve për shenja tjetër zodiakale për këtë ditë shumë të rëndësishme është binjakët. Përqendrimi në të tashmen është mënyra më e mirë për të zgjidhur problemet e një marrëdhënie, duke shpresuar që të ndodhë mrekullia. Problemet kanë për të shtuar jepini shokut më të mirë, partnerit ose kolegut ose koleges tuaj atë që meriton. Një bisedë e bërë do t'ju tregojë të dyve se dëshironi të mbani këtë marrëdhënie kush që se cili të bëjt disë ndryshime kyqe, lini më një anë, si egoiste dhe që më shumë pozitiv. Kjo do tishtë gjëa mirë që këshëlojt nga parashikimi aserologik për shenjën e binyakve. Pa unë burko do të vjoj me gaforën. Të bëheni më të vetëdijshëm do të jetë sfiduese, por shpërblyese. Nga krau tjetër dhe do të gjeni mundësi për të mësuar diçka e cila do të jetë rreth një makinerie të caktuar ose rreth kompjuterave. Do Doshta një fushë që ju e keni më shumë dëshirë, por sa më shpesh të mbushni boshlliqet tuaja, aq më të lumtur dhe protektiv do të ndiheni. Ndjeje një kurs që ka për të u bërë më të angazhuar. Luane Ju shikoni gjithmonë për të gjetur disa zgjidhje ndërkohë që të tjerët janë në konfuzion. Kjo ju jep shumë avantazh në konkurrencë. Nga ka tjetër, nëse ju do të keni një ide në biznes, do mund që të keni disa situata shumë të mira për të realizuar. Nëse merrni me vete për të punuar një koleg ose partner, do të ishte diçka shumë e mirë. Virgjëresha Ju do të përjetoni një rilindje dhe nëse nuk e vlerësoni gjithçka sikur se ju thot familja, ju sërish do të keni idealet tuaja. Mos pretendoni që ti përmbajeni besimeve tradicionale, të cilat nuk ju shërbejnë më. Qëndroni te gatshëm të përkrahni një ideale tuaj dhe nëse kjo do të ishte në kundërshtim me ta afërmit tuaj, do të ishte zgjidhja më mirë për ty. Gjithashtu do të keni edhe një përzgjedhje shumë të mirë selektive për botën tuaj profesionale. Peshorja Mos keni frikë të projektoni imazhin tuaj të durë, të qenurit vetvetja është shumë e mjaftueshme, por nëse dikush kërkon të aprovojeni me mendimet të tyre të gabuara, kjo do të thotë që duhet jeni të gatshëm që ti kundërshtoni atë. Kjo mund të jetë diçka e cila mund të sjellë dhe i karakterizimin e shkaktimeve me pak zhurmë dhe do të jetë shumë e nevojshme për vendimet tuaja. Akrepi. Ju jeni shumë të gatshëm që të ndani burimet tuaja me të tjerë dhe ndihma për të tjerë do të sjellë më shumë fuqizim në karakterin tuaj. Por mos u habisni kur të keni një punë brurse dhe pas kërkimit të gjatë në lidhje me veprimet tuaja. Mënyra më e mirë për të bërë më shumë para do të jetë kultivimi i ndjenjes së prosperitetit. Kur shpenzoni kohë për të pranuar dhe bekimet, ato do të shumë fishohen. Qëndroni të qartë rreth asaj që dëshironi të fitoni. Shigjetari, Për ju të dashur shiqetar, thuhet se nuk kam nevojë që ti fshihni ndjenjat tuaja. Njerëzit nuk i kanë dëgjuar shqetësimet tuaja kohët e fundit dhe ata e injoronin të vërtetën tuaj, por sot janë të gatshëm që t'ju dëgjojnë me vëmendje. Rezistojnë i tundimit për të thënë atë fjalinë që kisha për të thënë dhe më parë. Në vend që të bëni këtë i gjë, ju duhet të përqendroni sepse keni shumë gjëra për të realizuar në të ardhmen e afërt. Shenja tjetër zodiakale që është Briciapi. Në vend që të presësh gjithmonë miratimin e të tjerëve, duhet të kënaqësh të parin uh, veten tuaj dhe personalitetin tuaj dhe marrja e një kursi për argëtim ka për t'ju dhënë më shumë mundësi të reja për vizionin tuaj të jetës. Nga krahu tjetër do të argëtojeni shumë duke studuar për diçka që ka lidhje me botën tuaj profesionale dhe punën. Gjëja e fundit që dëshiron është që entuziazmi juaj të nënvlerësohet nga një person cinik. Do të bëni veprime për ta ruajtur këtë status. Dhe ujori. Një mundësi mësimi shumë e vlefshme do të jetë në këtë ditë shumë të rëndësishme për ju, e cila do të jeni një nxënës i sjellshëm si për të ditur dhe etje për dije që do të karakterizohet në këtë ditë për një shkollë ose kurs që ju do të frekuentoni. Mbushja e boshllëqeve do të jetë shumë e dobishme dhe projekti juaj po merrjet. Ju jeni në një fazë shumë të madhe rritjeje dhe duhet ta gëzoni atë në maksimum. Investimi juaj në dije do të sjellë më shumë prosperitet në zhvillimin tuaj arsimor dhe të tjerë. Peshit, Për ju të dashur pesh e që duhet të adoptoni një pami realiste të perspektives profesionale, nëse nuk e një par të e dura më par për vetën tuaj, uaj, atër duhet të ktheni në shkoll dhe reguloni orare të mënyrë që të keni më shumë ko për të studuar dhe për të frekuentuar atë. Keni nevoj për një mentor profesionist, kërkoni ndim në rritës sociale. Ky mësues ka për të ndihmuar të kuptoni konceptet që asë njëherë nuk i kishit kuptuar. Ky është moment i uaj për të zhvilluar më shumë aftësit të profesionale, por dhe mendore.